Në vitin 2009, vetëm një vit pas shpallës së pavarësisë. Përdori edhe sot gazin lociellës për të shpërndar një grup prej rrët 100 qytetarës sërb të cilet protestuan kundër ndërtimit të disa shtëpive të shqiptarve në pjesën veriore të qytetit të ndarë të Mitrovicës. Pjesëtarë të komunitetit sërb kundështojnë këthimin e fqinjve të tyre shqiptarë në pjesën veriore të Mitrovicës, duke e kushtëzuar atë me siç thuhet këthimin e sërbëve në pjesën jugore të qytetit. Tash e 10 ditë me radhë grupe protestuesish kanë provuar të pengojnë rindërtimin e 5 shtëpive të pronarëve shqiptar, të cilat ishin shkatruar gjatë luftës në Kosovë. Autoritetet në Prishtinë u bën sot thirrje të gjithë qytetarëve të zhvendosur që të kthehen në shtëpitë e tyre. Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi tha se e drejta për kthim u takon të gjithë qytetarëve të zhvendosur pavarësisht nga përkatësia e tyre etnike. Në një konferencë për gazetar, ai bëri thirrje edhe qeverisë së Serbisë që siç u shpreh ai, të mos manipulojë me procesin e kthimit të qytetarëve serb në shtëpitë e tyre në Kosovë. Ftoi në emër të qeverisë së Republikës së Kosovës, qeverinë e Serbisë, autoritetet në Beograd që të jenë ndihmuese në kthimin e njerëzve në shtëpitë dhe pronat e tyre këtu, do të mos jenë pengues për qëllime politike të manipulojnë këtë proces. Ne do të vazhdojmë të punojmë drejt për drejt me komunitetet, do të vazhdojmë të punojmë drejt për drejt me autoritetet ndërkombëtare, me gjithë autoritetet lokale, gjithë kryetarët e komunave kanë treguar autoritet dhe përgjegjësi të jashtëzakonshme këtë drejtim që të punojnë edhe në teren. Ndërkaq ministri për kthim dhe komunitetet Saša Rašić u bëri thirrje posaçërisht për përfaqësuesve të komunitetit serb që të bëjnë pjesë e jetës në Kosovë. Ja bih svakako po iskoristio ovu priliku da pozovem sve raseljene, a pogotovo pripadnike moje zajednice, dakle srpske zajednice, da se vrate na Kosovo i ne samo da se vrate, nego i da posle povratka. Do të shfrytëzoj këtë rast që të ftoj të gjithë zhvendosurit e posaçërisht pjesëtarët e komunitetit tim, pra të komunitetit serb që të kthehen në Kosovë dhe jo vetëm që të kthehen, por pas kthimit të vazhdojnë të jetojnë në Kosovë. Kthimi i të zhvendosurve është një nga përparësitë e punës së institucioneve të vendit, por edhe më tej shkalla e këtij kthimi nuk vlerësohet e kënaqshme. Autoritetet në Kosovë thonë se janë të përkushtuara për integrimin sa më të madh të pakicave kombëtare, veçanërisht pakicës serbe, por ata thonë se qëndrimi kundërshtues i Beogradit ndaj pavarësisë së Kosovës po ushtron ndikim të madh në procesin e kthimit dhe integrimit të pjesëtarëve të komunitetit serb.